Ujku është kafsha më e madhe e llojit të qenve në Evropë, Azi dhe në Amerikën Veriore. Ai vrapon shumë shpejt dhe ka rezistencë të madhe. Si çdo përfaqësues I kësaj familje, ujku nxiton dhe mban vrapin për një kohë të gjatë. Shqisat e të dëgjuarit dhe të nuhaturit I ka shumë më të zhvilluara se shqisën e të parit. Ujku jetën e tij e gjallëron përbrenda familjes apo ndonjë grupi të llojit të vet, të përbërë nga 10 deri në 15 anëtar. Shkon së bashku në grup në gjuhën e tij. Ujqërit kanë ulurima unike, si shenjat e gishtërinjve që shkencëtarët dhe anëtarët e tjerë të paketave mund t'i përdorin dhe t'i tregojnë ato veç e veç. Ka rreth 7000 deri në 11200 ujqër gri në Alaskë. Ngjyra e ujkut. Ujqërit vijnë në një shumëllojshmëri ngjyrash, shumë me një shtresë gri të sinjur ose një ngjyrë tjetër, e kuqërremt në portokalli. Ujqit mund të jenë gjithashtu të zinjë, madje edhe të bardhë. Sa I madh është territori I një grupi ujqish? Territoret e ujqërve zakonisht ndryshojnë në madhësi prej 200 deri në 500 kilometra katror, por mund të shkojnë nga sa më pak se 18 kilometra katror në mbi 1000 kilometra katror. Ujqërit shpenzojnë rreth 35% të kohës së tyre që udhtojnë. Ata shpesh udhëtojnë 20 deri 30 milje në ditë, por mund të mbulojnë mbi 100 milje në ditë kur preja është e pakët. Sa shpejt mund të lëviz një ujk? Një ujk mund të lëviz për orë të tëra me një shpejtësi prej 5 deri 6 milje në orë. Ujku mund të vrapoj shkurtimisht në shpejtësi deri në 35 km në orë kur ndjek gjahun. Çfarë han ujqërit? Ujqërit janë mishngrënës dhe ushqehen kryesisht me ungulates ose gjitar. Ata gjithashtu preferojnë si pre kafsh të tjera me masë më të vogël trupore, për shembull lepujt, dhe pothuajse çdo kafsh tjetër më të vogël. Ujqërit janë gjithashtu pastrues natyror dhe ushqehen me lehtësi me kufomat e kafshëve të ngordhura. Jetëgjatësia e ujqërve. Ujku jeton mesatarisht 4 deri 5 vjet, edhe pse individët rrallë arrin moshën 15 vjeç. Sëmundja, uria dhe plagët janë shkaqet më të zakonshme të vdekjes së ujqërve që jetojnë larg njerëzve. Shumica e ujqërve që jetojnë pranë njerëzve vdesin nga vdekshmëria e lidhur me njerëz, veçanërisht për shkak të kontrollit të dëmeve të bagëtive, vrasjeve të paligjshme dhe aksidenteve në automjete. Ulërima dhe vajtimi I ujqërve. Ulërima e një ujku është një nga burimet kryesore të komunikimit dhe e përdoret në situata të ndryshme duke mbrojtur territoret, përmbajtjen e lidhjeve sociale me anëtarët e tjerë dhe tërheqjen e një shoku. Ujqërit janë kafshë shumë sociale dhe gjithashtu përdorin një sistem kompleks të sjelljeve jo verbale për të rregulluar dhe mbajtur strukturën e paketës. Sa të vegjël lind ulkonja? 5 deri 12 të vegjël. Ata në fillim janë të shurdhër dhe të verbër. Pastaj, pas 6 javësh, ata fillojnë të zhvillohen. Këto janë disa informacione mbi ujqërit. Një shprehje e urtë popullore thotë: "Ta dinte ujku fuqinë që ka, do pushtonte botën."